Kandidatja demokrate për bashkinë e Durrësit ka vizituar edhe qendrat e banuara në zonën e plazhit, ku njerëzit vuajnë prej vitesh papunësinë, mungesën e infrastrukturës, si edhe neglizhencën e autoriteteve publike. Banorët u ankuan se hasin probleme të mëdha me energjinë elektrike dhe në mjaft zyra të tjera shtetërore, ndërsa askush nuk i ka mbështetur. Kandidatja demokrate Grida Duma tha se bashkia e re do të ketë 5 zyra për mbrojtjen dhe dhënie asistencë qytetarëve në nevojë. Këto çdo shi që bjeri ne jena zdalim do të nga shpia. Bashkia mua më merë gjelbrim, kanalizim, dritë, plerat, më i merë lekit mua. Ku shkojnë këto lekit? Rrugë kam shru me lekit e mija. Dukë më lekit me kam shqit, dukë është rrugë rrugën. Dukë bëni kanal një gjë tjetër. Taksat e gjërat, ke frikë më shumë marë që të gata që një se vite, se taksat të kujke. Kem problemi, më sëpare mo, si komunitet, po flas neme në të në 7 grade. Rrugën, nishe, kanalizimet, 2. Pa punësie modhe, 3. Fatmirësisht, rruga është gjitha 2.5 km. Është komplet e boshme. Vetë banorët shprehen zhgënjimin e tyre me realitetin që i rrethon. Si komunitet, kemi problem rrugën, kanalizimet dhe kemi pa punësi të madhe, tha një banore. Unë them, me qënë se punësimi është situata e parë. O do ri vitalizojmë turizmin e vërtet, dhe të mund punësojmë njerëz vërtet, se kështu nuk është më turizëm. Puna është që të kuptojmë që bashk duhet bëjmë qytetin. Të gjitha faturat afrofe, të gjitha lidhjet që i keni bërë me shpenzimet tuaja, të gjitha kamatat e padrejta, të gjitha faturat që janë paguar por nuk ju anjef sistemi, gjëja emergjente që do bëjmë bashkinë e Durrësit është 5 zyra për mbrojtjen e të drejtave të qytetarit. Absolutisht nuk duhet të më thoni asgjë për votën. Si ta mendoni, si ta doni, por këtu kam ardhur vetëm për të parë probleme. Kanalizimet e Durrësit janë që nga stacioni i parë e deri tek i fundit, mirë që nuk është bërë investim, po nuk janë pastru. Kandidatja demokrate Grida Duma ka theksuar vullnetin e saj për të ndërtuar një program realist dhe konkret, që njerëzit të kenë një perspektivë të qartë të zhvillimit të zonës së tyre, me qëllim që përmes rivitalizimit të turizmit të zgjidhet edhe problemi i nivelit të lartë të papunësisë.